Sa një pyet tjetër, thotë selam aleikum, një sjarim për një motër muslimane që është e jetime dhe familja nuk e ja jep pasurinë e saj që i takon. E këto ku është mbi që jetime, ka shumë rast të ndodhen të muslimant, se zulumtjari, që të më thotë zulum? Zulum do të thotë, mi hindi kuj në rhak. Apo më një fjalë i forti me mujtë doptin. Jetimin, gjithë njëni mundet me mujtë. E aji cili, sidomos, e ka ndorë pasurinë e ti, aji që ka mos mundet me bombe pasurinë e timit. Allahu Gjeleshanuhu në surin An'am thot, وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. Të thonë, mos i afro një malë të jetimit, pasurinë së jetimit, për post në të formën më të mirë, deri sa aji të arrim pjekurinë. Që do në thotë? Nëse është një jetim, është i vogël, është i ri, edhe ende s'mundet me menaxhu me pasunien, të cilin e ka trashëgim nga prindi i vet, ai kujdestari i cili kujdeset për fëmijën, ai duhet kujdeset t'i harrojë pasunien e tij. T'i harrojë deri kur? Deri të arritë moshën e pjekurisë. Te mosha e pjekurisë, komentatorët e Kuranit këtonë kur flasin, do kanë thonë 23 vjet, do 30 vjet, do 33 vjet, do 27 vjet, do thotë ka polemika të dietarët. Po kur është më menasi? Më menasia është derisa të bëhet ai i vetëdijshëm, din ta menaxhon pasunien të cilën e ka, atëherë duhet ai t'i japë këtë pasunien. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, ana wa kafilu yatimi fil jannati ka hatain, von une edhe ai cili kujdeset për një yatim, xhenet do të jetë me sigurt këto. Pra, nëse dikush e merë edhe hanë hakun e jetimit, ki mos të apriset azabel, apo dërimin e Allah në botën tjetër, po pinget dë njo, ajtë të aket dërimin. Mësa dhe një pyqe, dherin në cilën mosh logaritet fëmija si jetim? A është kjo ajo që dherin në moshën madhore? Hatë të jem luka e shutë dhe, ka thonë Allah, dheri të arrim pjekurije. Dheri të arrim pjekurije. Kura pjekurija, e përmendë edhe më herët, derisa të mundë ai me menaxhu me pasunin e vet.